Po mirë, thatë jo, pjesa e parë në vështirësi, duke pos parasysh që u deshën me bunit një ndryshim formacion detyrueshëm për shkak të një lojtari që e kishte pamundur me lupi i fillimit. Pastaj aty u shrugullum pak edhe lojtari që u fut pikërisht e bunit dhe gabimin, ishte panxemje. Edhe rreth zëta soi falem golin e parë kundërshtarit aty. Mirë, po raste të tjera thuaj se kundërshtari nuk pat. Ne domethënë bëmë ato korrekcionet tona në pjesën e sporr, e rregullumin pak me sfushën se kishim problem me nxjerrjen e topit aty, ku e po domethënë spostumë edhe shabonin me sfush, pastaj u rregulloi gjithçka. Bëm golin, kishim disa raste për ta goditur kundërshtarin, dihet kundërshtari ishte në presion pikëve, ne ishim po themi kushtimisht pak më çet në drejtim, po mendoj se epilogu rali sonte ishte barazim. A ju mungoi motori i skuadrës Berit Morina sot? Po nuk diskutohet, çdo lojtar mungesë për neve është theksohet, shihet ajo. Kështu që e pam domthonë edhe Morina doll ku kishim disa mungesa në drejtim, mirë po unë jam i kënaqur me angazhimin e futbollistëve pavarësisht i motit vështirë, pavarësisht se dim që është Ramazani, kemi një pjesë dërmuese të futbollistëve kemi me Ramazan ne. Mirë po kjo është futbolli më vazhdu, ne djemt i inkurajuam domethënë që mos më prish Ramazanin, aftë shu domthonë që të vazhdojnë atë ritin kush secili e ka për vete. Kështu që jam i kënaqur me angazhimin, por neve është pikë shumë e rëndësishme për vazhdimsinë dhe do të jemi të qetë për ndeshjen e ardhshme. Faleminderit na suksese. Sigurisht i gjenim pak më hapësirë, pjesa e parë ishte e mirë për ne, por edhe e dyta nuk mendoj se ka qenë shumë e keqe, por mendoj që s'kemi shfrytzuar neve mundësitë tona. Problemi është që neve joshemi me një gol dhe nuk mundemi ta thyejmë këtë për të marrë një rezultat më të mirë duke shnuar për së dyti, që mos ta rrezikojmë ndeshjen dhe siç u pa edhe rrezikuam sepse normalisht është ndeshja e disajt që neve po humbasim ndeshjen për gabimet tona personale, jo sepse kundërshtari po na dominon apo po e meriton apo po shënon me cilësitë veta. Sigurisht që cilësinë kishte kundërshtari, ishte një kundërshtar që e dinim që do të relativisht i fortë, që e bazon lojën në forcën e vet, por ne i patëm mundësitë tona që pjesën e parë dhe pjesën e dytë pa diskutim, por tash e theksoj. Arrim prapë të ndëshkuemi nga gabimet tona personale, jo nga loja që neve mund të neglizhojmë apo mund të dështojmë në lojë. Kjo është mendoj ide. Si e shpjegoni atë pranimin e golit pasi që ishte hera parë faktikisht që ra mbrojtja? Sigurisht ne kishim probleme në mbrojtje, të dy krahët na kanë munguar, lojtarë që kanë luajtur si Kçiku po dhe Ismaili janë dy lojtarë që kanë luajtur gjatë gjithë kësaj periudhe. Pa diskutim, ne problemet aty i kishim, ju e patë që ishin në të dy krahët, ne kemi rezikuar gjatë gjithë ndeshjes, por këta janë lojtarët dhe ne duhet që të merrni më të mirë nga këta lojtarë. Kështu që unë mendoj që thjesht duhet i falenderoj që kanë dhënë maksimumin në këtë ndeshje dhe shpresoj që mos kemi më shumë kaq shumë mungesa për të qenë komplet në këtë fazë finale për të arritur të marrim pikët e plota, sepse e theksoj ju e patë dhe vetë në të dy krahët kemi gabuar. Jashtë zakonisht shumë që pjesën e parë, po dhe rasti i golit erdhi gabimi nga krahu i majt dhe përfundoi te krahu i djathtë. Kështu që kemi pasur probleme sepse normalisht të dy lojtarët që kanë luajtur gjatë gjithë kësaj periudhe e theksoj ishin jashtë me kartona dhe aty kemi qenë jashtë zakonisht shumë të dobët. Pse vendoset të startoni me Nas Komilov në krahun e majt e Oltion në Bilalit të qëndrojnë në bankën rezerva? Nuk është 100% i gatshëm apo ka qenë në pjesë taktizuese e ndeshjes? Ishte më shumë ishte pjesë taktike sesa problem fizik i Bilalit. Bilali është në formë shumë të mirë, nuk ka probleme, por edhe Milev në këtë rast është ka qenë jashtëzakonisht mirë, në formë shumë të mirë ka qenë në gjithë të periudhën e fundit. U mundova që të shfrytëzoja më shumë eksperiencën e Milevit, edhe duke marrë parasysh që është një lojtar që futet nga brenda me këmbën e djathtë dhe mund të rrezikoj sepse godet portën. Kjo ishte më shumë një alternativë që unë doja t'i japja pjesën e parë skuadrës. Deri diku rezultoi pozitive, por mendoj që e theksoj. Mendoj që kemi humbur 2 pikë dhe çdo ndeshje bëhet më e vështirë. Duhet jemi më shumë të përqendruar, më shumë të përgjegjshëm. Nuk mund të mbasim pikë të paktën në Gjilan. Faleminderit shumë trener. Faleminderit juve.